Ika, ma, ba, dhe mos u mërzitni, se do vi prapë. Të keqen e të keqen. Po ikën moj zemër, të pashë nga lartë. Po iki o teta Moza, E, ç'të bëj? të pash të keqen të pash, mora një dy dy që të vë kazanin në zjarr të la një dy rroba. Po mirë, pse s'i lave? Po jo se thashë më ikën në gjitoni, a t'i them një mirupafshim, të keqen e të bëfsha. E të t'jap edhe mirë një dy bëre. porosi, edhe Ha, ç'porosi do më japësh? të jo të keqen. Ai të të takoj një herë, u, sa do më mungosh mo. Mirë, mirë, edhe mua do më mungosh. Ah, ah, ah. Na loti mendja nga koka, dëgjo të keqen. Do t'i bësh të fala shumë teta Bedries. I bëj unë. Edhe asaj shoqes time të ngushtë, hallës tënde. E, se dhe ajo te neve është atje. Po, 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 më në zemër e kam. E Po, di, e po, po. di që në Edhe zemër. dajke tullës, do t'i Po. thuash shumë të fala nga mua. Nga Mirë? teta Moza, do t'ja Po, them. po, Po, po. si dhash të fala te teta Mozës? Teta Moza moj të keqen e jemi si motra. E. Nga motra Moza do t'i thuash, nga motër Moza. Po, po, si motra i ke të gjitha ti. Si motra, mu në xhani ka mu në Mirë, o zemër. teta Moza duhet t'i tani se do humb autobuzin. Kek, hajde të pudha një herë, sa do më mungosh. Mua, mua. Mirë teta Moza. Ah, ik rrugë e mbar, ik rrugë e mbar. Mirupafsh. Të hedhin qikuji në rrugë, se kështu hedhim ujë. Ah, ah, na u boshatis lagja. Tani, ishte çupë e mirë e shkreta. Ah, thosh një një mirëmëngjesi, me kë do ta them unë tani një mirëmëngjesi? Uh, kazani, mu do uji.